Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Parës dhe të flia gjumë e piva për 7 ditë reshtë, kjo është lëngu që doju ja për rezultate fantastike. Fitimi i kileve është një nga problemet më të më dha si të meshkujve, ashtu edhe të femrave dhe të shpëtosh nga dhjami te për tashmësh ashmësh këthyrë në një mision për të gjithë. Të ushje e do të thot të ishtosh trupit, sa më shumë proteina dhe lëndu shqyese, që furnizojnë dhe përshpejtojnë metabolizmin, por në të njëtën një ko, ushqimet e shëndechme nuk mund të sigurohen gjatë gjithë kohës. Gjithashtu një problema dhorë me shtimin e peshës është edhe ndryshimi i regjimit të përdiqëm pasi se cili prej nesh ka një stil në dryshe të jetës, dhe nuk mund të siguroj ushqime shtëpije gjatë gjitë kohës, dhe ushqimi i shpejt është shkaktari kryesori formimit të dhjamit në gjdo pjesë të trupit. Gjë e parë që bërë një person një shëndosh është dieta, por ato ndë njëherë kërkojnë shumë kohë dhe mund për të zbatuar, dhe se cili prej nesh në ditët e sot me ka një munges të theksuar, kohë dhe për shumë të motivimit. Ndaj dhe sot në këtë artikul do t'ju tregojmë për një lëngë, i cili është për shpejtu e si të trupit të njëriut, pas t'i përbëhet vetëm nga produkte natural dhe për mëte për kjë lëngë është provuar të funksionoj më shpejt se një djetë. Lëngu kryot me hudhër dhe limon, të cilët janë dy element kyç për mirëqënjen tonë dhe gjenë përdorim në shumë ushqime dhe gatime, por sot do t'i përdorim për të hequr qafe një herë mirë i ndyrën e keqe. Receta dhe përgatitja e lëngut Ju nevojitën 5-10 thelpin hudre të qëruar, 3 kokra limon me satar, 2 litra uj të pishëm. Përgatitja e lëngut Merën një si fillim të cilat i keni qëruar dhe bëni në copa sa më të vogla dhe më të imta. Më pas, merë një limonë dhe pasit i keni lartë dhe desinfektuar sa më mirë, ju pritë një ata së bashku me lëvorën e tyre në copa sa më të vogla. Merë një një të nxërë të madhe ku brënda sajtë të hidhni ujnë e pishëm dhe më pas hidhni dhe hudrën dhe limonin së bashku, dhe për 20 minuta vërëni të zjenë në zjarë me satarë. Pas 20 minuta shmerë një lëngun, ftoni dhe kaloni në një kullonjës dhe më pas, hideni në një shishe plastike apo shishe qelqi dhe lëreni në vëndin më të freskët të frigoriferit. Pas 7 ditës, ju duhet të pini nga një gotë ujë nëse cilin vaktë. Në mëngjes të rekomandohet që të pihet me barkun boshë ndërsa në drek të pijet pas në ngrënjës të drekës, ndërsa në darkë duhet të apini për para gjumit. Pas një jave do të shikon një efekte të me një hershme në trupin tuaj, por kujdes, në të një të nko, mos në da një ecin dhe ushtrimet nga rutina e ditës tuaj, pas të lëngu së bashku me aktivitetin fizik, e lëviz trupin dhe shkrin të gjithë dhjamin e tepërt. Pini këto dy përbërës për 7 ditët do të humbisni kilogramët e tepërt. Të biesh në pesh është një sfide madhe dhe një nga ëndrat në sirtarë, si të meshkujve ashtu edhe të femrave. Ta një që jemi në stinën e verës dhe se cili prej nesh dëshiron të ketë një trup, sa më në formë për të përbaluar të nëzetin veror, të gjithë kërkojnë të futen me kokë dietave shpëtuese. Një nga ditat më të efektshme është provuar ajo e vezës, e cila thuaj se heq nga trupi 10 kg, por sot kemi vendosur t'ju prezantojmë me një plan më efikas. Ky plan ditor është shumë i pëlqyer si nga femrat ashtu edhe nga meshkujt, pasi është shumë popullor për faktin se arrin t'ju heq peshën e tepërt nga trupi juaj, ndërkohë që ju flini. Gjatë ditës, shumica e njerëzve që aplikojnë dietat Do një herë të projnë dhe e lën trupin e tyre pa ushqim, por kjo është një gjë që nuk duhet ta bë një kur. Një trupi pa ushqyër ose i shqyër keq, kanë shanse të do psohet, por nga nga tjetër kanë më shumë shanse të umbas imunitetin dhe forcën trupore, nda edhe ju do të jeni më të prekur nga së mundjet. Për këta rësue ju këshilojmë që të regoni shumë kujdesë, Ndaj dhe sot do t'ju prezentoj me këtë djetë shumë populore që jo më këtë ka habitur dhe vetë mjekët. Duhet a përgatishti me shumë kujdes këtë përzirje të kësaj djetë populore dhe do të keni efekte të shpejta, pas t'i pesha e te për trupore do të largohet, ndërko që ju jeni në gjumë. Për përgatitin e këti plani të rri ushqimor, ndisht një këto hapa përbërstit janë 2 lukë gjele me mjaltë pluhur, 1 lukë gjele kanel pluhur, 250 ml uj, 1 lukë gjele lëng limoni. Përgatitja, zdjeni ujnë dhe më pas shtoni kanelën, mjaltin dhe limonin, lërën i tëftohet dhe pia juaj është gati. Përdorimi këti plani të riu shqimorë, Pini gjusë e në pies në darkë për parës të flini dhe gjusë mën tjetër në mëngjes esëll. Do të jeni të surprizuar nga rezultate që do të merni, pas të efekte të humbje së peshës të te për trupore, do të nisi në vetëm një javë. Pia magjike e cila djek dhjamin Shumica e njërzve kanë provuar djetra djetat të ndryshme, vetëm për të hequr kilogramët e tepërt dhe veçanërish në pjesën e barkut ku dhjamja kumulohet më letë. Me gjitha të për shumicën këto dieta nuk kanë qënë efektive, ose në disa raste kanë qënë më shumë strikte për të përmbajtur. Por për të akryrë këtë proces në mënyrën më të letë dhe më mirë të mundshme, egzeston një pije magjike. Gjithka që ju duhet për të përgatitur këtë pije, e cila djekë dhjamin si asgjë tjetër, janë lëngë mollë një lukë gjellë, lëng dhe lëvore nga një limon dhe një lukë gjeles pëtës djekës. Përgatitja shumë e letë, fillimisht e hiqni një lëvore në limonit dhe e vendosë në ujtë të vluar. E linit të vloj për ditë minuta pas ta i ashtoni për bërësit e tjerë. Pas ti të jetëftor, pia është gati për të pyrë. Rekomandojë që pjenë të konsumoni pasë gjdo shujte. Speci djegës një si përbërësi i cili e shpejton metabolizmin dhe sistemin e tretjes rridhimisht e shpejton procesin e djegjës të dhjamit, ndërsa limoni e nga dalson heqen e dhjamit. Kjo është rëndësishme sepse garanton që shumica e dhjamit eliminohet gjdoher që e konsumoni këtë pije. Lëngu i limonit e do pëson dhjamin, prandaj kur të gjithë këta përbërës kombinohen, Ju keni një mënyrë super të mafniqme për të humbur kilogramet e tepërt. Largoni shëndoshje në barkë duke konsumuar këto ushqime. Shëndeti redhbarkut është gjithnjoj bezdit shumë dhe shumë problematik për organismin. Ekspertët shpjegojnë se diam i mbledhur redhbarkut mund të silë një sërë së mundjesh, si që janë diabetja po së mundjit e zemrës. Këto janë disa nga ushimet të cilat ju ndimojnë për të larguar dhjami në redh barkut. Drithërat Këtu përfshien gruri, tërshëra, thekra, elbi apo mistri. Të pastura me fibra lua një rol kyç për procesin e humbjes së peshës, tretjen e mirë dhe regullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Këto janë një alternative mirë për të ushqyër duke hequr peshën e tepërt. Arrat dhe farat, Arrat, bajamet, lajthit, farat e lule djelit, kungullit dhe farat qia, janë burime të mira fibrash dhe proteinash. Shumë studime kanë treguar se konsumi 23 gram bajameve në dit mund të reduktoj dhjami rezonës së barkut, ndërsa farat që janë në tretin e mirë të ushqimeve duke reduktuar peshën e tepërt. Qaj, Përsa ko flasim për qajnë si pje që di bërse, përsa i përket humbjes në peshë dhe jo më kotë kjo pje shumë naturale, dhe cila gjendet ku do, dimon në djegjen e shpejt të kalorive gjatë ditës. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi ndiri që e pat videon tonë.